Dragan Sormaz, themeluesi i Këshillit Euroatlantik i Serbisë, tha se pavarësisht se presidenti serb flet për politikë neutraliteti, mos angazhimi e të tjerë të tjerë, Vučić është i vetëdijshëm se Serbia nuk mund të jetë antare e BE-s me të në krye, dhe për këtë arsye ka kohë po përhap urrëtie, jo vetëm ndaj NATO-s, por edhe ndaj BE-s, duke shpjeguar mundësitë të reja në Azi, Afrikë, Amerikën Latine. Sipas tij, serbët jetojnë në një shoqëri ku të privilegjuarit mund të bëjnë gjithçka, dhe se për ta nuk vlen kushtetuta dhe ligjet. Abuzimi i Vučić me pushtetin do të vazhdojë derisa qytetarët serb si tregojnë rrugën. Prandaj protestat duhet të vazhdojnë deri në fitoren përfundimtare, deklaroi Dragan Sormaz. Gerard Piqué thuhet se është vendosur me të dashurën e tij të re Clara në shtëpinë që ndante me ish-bashkëshorten Shakira. Ish-çifti konfirmoi fundin e lidhjes së tyre 11 vjeçare qershorin e kaluar, pak pasi ish-futbollisti i Barcelonës dhe Spanjës 36 vjeçari u akuzuar për tradhtim ndaj këngëtare 46 vjeçare. Dhe Gerard me sa duket ka konfirmuar se ai është mirë dhe me të vërtetë ka lëvizur pasi ai pretendohet se është vendosur në shtëpinë me Clarins, 24 vjeçare në të njëjtën shtëpi në Barcelonë, ku Shakira jetoi për herë të parë kur erdhi në Spanjë. Është mjaft e sigurt, nuk është pranë detit, por ka shumë privatësi. Është një shtëpi e vjetër e Piqué, mendoj se ai do ta kishte marrë me qira ose do ta kishte përdorur në një fundjavë. Nuk është një foliere e dashurisë, është një shtëpi që do ta përdorin për të jetuar me Clarën, thuhet tutje. Çifti do të largohet nga apartamenti i Piqués në qendër të qytetit të Barcelonës dhe do të zhvendoset në pallatin i cili nuk është shumë larg plazhit. Kjo vjen pasi në janar dolën pamjet të cilat tregojnë të dashurën e re të Gerardit në shtëpinë e familjes së futbollistit parandarës së tij nga Shakira. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i ka ndalë telashe në krahun pro-rusën në Serbi, se që shuan i den e ti sankcionuar i Serb Aleksandar Vulin, që ka marrë në krah kreun e kishës ortodokse serbe, për ta qetësuar disi presidentin e etnitetit të Republikës Serbska, Milorad Dodik. Vučić bashkë me patriarkun dhe presidentin e Republikës Serbska, janë mbledhur në manastirin e Osovicës në Bosnjë-Hercegovinë për të diskutuar për çështje të më të rëndësishme kombëtare. Vediumi i Serb RTS shkruan se një nga temat që është diskutuar në këtë takim pa pranitë e medjave janë presionet e forta ndaj të gjithë leadershipit të Republikës Serbska, e cila është futur në listën e zezë të SBA-s, si dhe përpjekje të disa vendeve perëndimore dhe qarqeve politike boshnjake për të akuzuar për shpërbërjen e marrëveshjes së Daytonit. Vučić e konfirmoi në rrjetin social në Instagram se filloi vizitën e tij në Republikën Serbska me një turne në manastirin e Osovicës në shoqërinë e presidentit Milorad Dodik. Miroslav Lajçak, emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka reaguar pasi policia Kosovës e Uleksit dhe Kforit i kanë bërë vlerësimin e përbashkët e sigurisë në veri, ku dhe numri policëve rreth komunave veriore ka nisur të reduktohet sipas marrëveshjes së Bratislavës të arritur mes Kosovës dhe BE-s. Në lidhje me vlerësimin e policisë dhe Uleksit dhe Kforit, Lajçak thotë se është hapi rëndësishëm drejt eskalimit të plot. E mirëpres vlerësimin e parë të përbashkët të sigurisë ndërmjet policisë së Kosovës e Uleks dhe Kfor, siç është rënë dakord në Bratislavë. Ky është një hapi rëndësishëm drejt eskalimit të plot të tensioneve në veri të Kosovës, ka shkruar Lajçak në Twitter. Në veri të Kosovës ka pasur tensionim që nga maji i këtij vitit, pasi serbet lokal nuk pranojnë kryetarët e zgjedhur shqiptar për votimeve të prillit në komunat veriore. Ka pasur edhe protesta të dhunshme, ku u lënduan policë të Kosovës, zyrtarë të Kforit si dhe punonjës të mediave. E 10 korrik në Bratislavë, kur negociatori Besnik Beslimi dhe emsari i BE-s Miroslav Lajçak u dakurtuan për 4 hapa që do të ndiqen për të ulur tensionet në veri. Hapi i parë dhe i dytë kanë të bëjnë me reduktimin e policisë në dhe rreth ndërtesave komunale. Përveç 12 korrikut kur nisi reduktimi 25% që të parë, sot do të nisë edhe largimi 25% që të policëve të tjerë në dhe rreth ndërtesave komunale. Këtë e konfirmoi sot dhe policia e Kosovës përmes një komunikate për mediat, duke njoftuar se kanë mbajtur një takim me Uleks dhe Kfor. Hapi i tretë për deeskalimin e situatës është mbajtja e zgjedhjeve të reja në 4 komunat veriore. Pasti në Severës, ërsa hapi 4 ka të bëjë me finalizimin e planit të sekuencimit për marrëveshjen drejt normalizimit. Situata në veri u tensionua pasi u futën në ndërtesat komunale kryetarët të rinj që fituan zgjedhjet e 23 aprillit. Lulzim Hetemi, që është për 29 majt, ndodhi të brenda objektit të komunës së Leposaviqit, ndërsa njëjtë është të raportuar edhe për Dena Tiç. Ndërkaq në anën tjetër, dy kryetarët e radhës së PTK-s, Izmir Zeriqi dhe Zubin Potok,
Ilir Peci dhe në Zveçan kanë vazhduar punën e tyre nga objektet alternativa. Analisti Sadri Ramabaja në një shkrim të gjatë ka komentuar politikën e Serbisë dhe Aleksandar Vučić. Sipas tij, Bashkimi Evropian në çastin ndaj Kosovës po krijon hapësirën e Vučić për të manovruar. Madje i vlerësoi se BE-s po i mungon strategjia për të zgjidhur problemin në veri, derisa po japin kohë presidentit serb për realizimin e strategjisë së tij. Por siç po shihet të tashmë, këto manovrime nuk përbëjnë as dhe hyrje në strategjinë ndalse. Rreth i vicios që ka imponuar Serbia gjatë gjithë procesit të dialogut. Përkundrazi, kjo sjellje diplomatike i jep kohë Vučić për manovrim të suksesshëm, duke insistuar pikërisht në krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe si hap para rendës i aktit aneksimit të Veriut, duke shëndruar atë si pjesën qendrore të strategjisë dalse dhe ruajtjes së fytyrës. Prandaj dhe për shkallëzimi është një politikë qetësimi. Po kurse si nuk mund të konsiderohet si pjesë një strategjie dalse, respektivisht si akt të përmbylljes së procesit të normalizimit të marrëdhënieve shqiptaro-serbe, thekson në shkrimin e tij profesori analist Sadri Ramabaja. Ish presidenti malazez Milo Djukanovic ka kritikuar sërish kryeministrin me mandat teknik të vendit të tij Dritan Abazovic për marrëveshjen me Kishën Ortodokse Serbe, që e kishte nënshkruar kur i kishte mandatin e plot. Djukanovic tha se e kishte mbrojtur Abazovicin kur ishte kundërshtuar. Zgjedhja e tij kryeministër, pse ishte shqiptar. Për këtë Djukanovic thot se vetmja gjë e mirë tij është që është shqiptar. Shumë njerëz e dinë se si kundërshtova fuqishëm të gjithë ata që kundërshtuan faktin që ne mbështetem një shqiptar të vinë në kryet e qeverisë. Thash dhe përsëris, e vetmja gjë e vlefshme tij është se është shqiptar. Se a është ndjekës i traditave të rënjosur të shqiptarëve në Maltezi, kjo është një pyetje tjetër. Djukanovic në një shkrim të fundit ka thënë se ishte nderi i tij marrveshja me Kishën Serbe, dhe për këtë deklaratë e tij Djukanovic thotë se ai ka konfirmuar karakterin e tij si një manipulues i pamëshirshëm. Ndoshta duke llogaritur mendjen e ceket dhe kujtesën e shkurtër të malazezëve, kryeministri na sugjeron që heqja dorë nga thesari i shit dhe identiteti kulturor historik i malazezëve është një vepër politike që duhet festuar. Për kaq paturpësi nuk mjafton të jesh vetëm tradhtar dhe gënjeshtar patologjik. Duhet të jesh dhe pas një grimc morali duke fyer sensin e shëndoshtë të malazezëve. Ai përdor gjithçka që mund t'i shkojë një sharlatani në shpjegimin e keqbërjes së tij, ka shkruar Djukanovic. Ish-ministri i financave në qeverinë Ana Brnabić dhe një herë sekretari i Lëvizjes Rruga Europiane, Rade Basta, vlerëzoi si futja një monede të veçantë për anëtarët e nismës Ballkani i Hapur, do të mundsonte një lidhje të ngushtë ekonomike ndërmjet Serbisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, për të bërë rajonin sipas fjalëve të tij të përgatitur në kapacitet të plot për antarësimin në BE. Në një deklaratë me shkrim, Basta ka vlerësuar se nevojitë të mbështetja Bashkimit Evropian në mënyrë që Ballkani i Hapur dhe të ardhmen të bëhet pjesë e tregut të përbashkët të BE-s. Kjo mund të bëhet përmes futjes së një monede të veçantë për vendet e Ballkanit të Hapur, në mënyrë që vendet të tij ofrohen edhe më shumë unionit dhe kjo monedë të jetë në dobi të sunimeve tona të përbashkëta, që është ndërsimi i plotë në BE, deklaroi kreu Lëvizjes Rruga Europiane. Ai vlerësoi se nisma Ballkanit të Hapur duhet të shtrihet edhe në vendet e tjera fqinje dhe porrëth, sepse sipas tij vetëm një komunitet i fortë ekonomik është kompetent tregun evropian dhe botror. Rajoni Ballkanit Perëndimor është padyshim i njohur nga investitorët botror si një treg dëshirueshëm, dhe për këtë arsye është e nevojshme të zgjerohet kjo nisë përveç Serbisë, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, tha Basta. Figura serbe me ndikim në Kosovë, Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë po sanksionohen nga Perëndimi, më saktësisht prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E kjo nuk po i pëlqen presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili në një takim me krerët e entitetit serb të Bosnjës dhe Hercegovinës, Milorad Dodik dhe Željka, dha kritika për Perëndimin. Sipas propagandës së tij, sanksionimi i figurave serbe në Kosovë si Milan Radojčić i ka hapur rrugën kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për veprime antiserbe, raporton B92. Ndër figurat e sanksionuara është dhe Aleksandar Vulin, kreu i shërbimit sekret serb. Më parë ishte sanksionuar edhe kreu i serbëve të Bosnjës dhe Hercegovinës Milorad Dodik. Këto janë presione serioze, sanksionet janë probleme serioze. Janë ngritur edhe kundër kreut të BE-s Aleksandar Vulin. Sanksione janë ngritur edhe më herët kundër liderëve të serbëve në veritë Kosovës, kur u desh të kriminalizoheshin për t'u hapur rruga Kurtit për të gjitha veprimet antiserbe në Kosovë, ka deklaruar Vučić. Besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i Kosovës, ka deklaruar se janë duke respektuar marrëveshjen e Bratislavës me Bashkimin Evropian,
teksa ka treguar për reduktimin e mëtejshëm të forcave të policisë e Kosovës për 25% rreth komunave veriore, gjë që do të vazhdoj nesër, këtë ka konfirmuar dhe Gjelal Zveçla, ministri punëve të brendshëm të cilin në postimin e Twitter, ja shpërndau Bislimi dhe dha sqarim për këtë proces. Pas marrëveshjes e Bratislavës, ka një proces të besueshëm drejt përshkallëzimit. Situata është e qetë tash e disa javë. Konfirmuan dje bashkërisht PK-ja, KFOR-i dhe Uleksi. Kosova po respekton plotësisht angazhimet e saj dhe beson se pala tjetër do të bëjë të njëjtën gjë, ka thënë ai. Për shkak të zhvillimeve në veri që kaluan në tension që nga maji këtij viti, Bashkimi Evropian ka marrë masa ndëshkuese ndaj Kosovës, por Bislimi thot se masat janë të përkohshme të kthyeshme, duke nënkuptuar se këto veprime të qeverisë në planin e deskalimit do të ndikojnë në largimin e atyre masave. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj në një intervistë për Kosova Live ka shprehur shqetësimin për rënimin e raporteve malate strategjik të Kosovës nga qeveria Kurti. Haradinaj, duke folur për mundësinë që Kurti e kishte në qeverisje fal numrit shumë të madh të votave, theksoi se ka ndodhur dhe kundërta. Qeveria dhe Kurti u ka kthyer rënimit, jo vetëm që nuk e krijoi atë që s'ishte krijuar deri tash, nuk e sjelli një shpresë, një perspektivë, një mundësi, përkundrazi është kthyer në rënim të asaj që është ndërtuar mbi dekada. Haradinaj ka shtuar se më tragjike është rënimi i raporteve malate të sigurisë apo kthimi i Kosovës nga i privilegjuar në të ndëshkuar. Moska përhap propagandën e saj duke favorizuar autoritetin në Beograd dhe mungesa e përgjigjes nga Perëndimi mund të çojë në luftë, kështu shkruan gazeta gjermane. Sipas saj, Rusia aktualisht është në situatë mbrojtje në Ukrainë, por Kremlini ka armët e tjera në dispozicion për të rritur ndikimin e saj në mbar botën. Autori i shkrimit thotë se presidenti rus Vladimir Putin në skenën diplomatike po përpiqet me të gjitha forcat të fitojë mbi vendet që nuk janë deklaruar qartë për luftën e Ukrainës, dhe se makina mediatike e Moskës po përhap propagandë me shpejtësi të plotë. Ai sjell shembullin e Serbisë teksa thotë se pavarësisht se puthet me Moskën, hakarotat e Unionit Evropian. Rreth 60% e aktiviteteve të tregtisë së jashtme të Serbisë zhvillohen me vendet e Bashkimit Evropian. 2/3 e të gjitha investimeve të huaja vijnë nga Europa Perëndimore. Në vetëm 2 dekada Brukseli ka transferuar Serbisë rreth 3 miliardë euro ndihmë shtetërore, kryesisht nga arkat gjermane. Por sipas autorit, sado që Perëndimi të interesohet për Serbinë, presidenti Aleksandar Vučić udhëheq një politikë jo transparente, midis aleatit tradicional të saj Rusisë dhe BE-s me SBA-n. Vučić ndan ambicjet dhe ëndrat e tij të mëdha për një perandori të serbe në Ballkan, shkruan autori i shkrimit teksa dhe thekson, Vučić e sheh Putinin si një model. Mediat në Serbi të kontrolluara nga Vučić janë tërësisht në kthjetat e propagandës ruse, e cila inkurajohet nga agjencisë si Sputnik Serbia dhe RT Ballkan. Shefi i zyres së BE-s në Prishtinë Tomas Shinjok ka biseduar me kryetarin e Partisë së Serbëve të Kosovës Aleksandar Jablanović për aktualitetin në veri të Kosovës dhe perspektivën që ofrojnë zgjedhjet e reja lokale. Ambasadori i shpërcjell qendrimi i partisë sonë se zgjedhjet në vetvete nuk janë zgjidhje e plotë dhe se është i nevojshëm një normalizim i plotë i situatës, dhe kjo është e mundur vetëm me tërheqjen e plotë të njësisë speciale nga veriu dhe anulimi i akt akuzave që synojnë pa dallim serbët, tha Jablanović në një deklaratë. Bashkimi Evropian kërkon që institucionet e përkohshme të Prishtinës të tërheqin të ashtuquajtur forcat speciale të Kosovës dhe të riorganizojnë zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale për 4 komuna në veri të Kosovës me pjesëmarrjen detyrueshme të serbëve. Sipas gazetarit gjerman Thomas Brey, i cili ka raportuar nga rajoni i Ballkanit për agjencinë gjermane të lajmeve DPA për më shumë se 40 vjet dhe tani ka bërë gjithashtu një studim mbi ndikimin e mediave ruse në Serbi, shkruan se 2/3 e popullsisë së Serbisë informohen rregullisht nga burime mediatike ruse dhe gazetat më të përhapura ditore apo dhe portalet online, të cilat me disa përjashtime janë miqtë ngushtë politike të presidentit Vučić, i vlerësojnë ngjarjet politike globale nga këndvështrimi i Kremlinit. Në vlerësimin e tij, raportimi mediatik në Serbi është në mënyrë agresive antiperëndimor. Media e kontrolluara nga shtetet dhe ato në ndikimin e Rusisë theksin veçanërisht rolin e viktimës skllave. Narrativi është se Perëndimi dëshiron që Rusia dhe aleatët e saj skllavë të jenë të dobët, ose madje dëshiron të shkatërrojë ata, si dhe se luftat e Moskës në Ukrainë dhe luftrat e Serbisë në territorin e banuar nga bashkëqytetarët e Bosnjës dhe Hercegovinë dhe në Kosovë janë akte mbrojtje. Bota perëndimore po zhytet në moçal dekadence, e dominuar nga pop kultura e cilësisë së ulët, feminizmi panatyrshëm dhe qytetërimi globalist, ndërsa qëllimi i Rusisë është të mbrojë vlerat slave, të krishtera dhe tradicionale. Në atë përplasje të qytetërimeve Perëndimi do të humbas, dhe propaganda e Kremlinit ka një qëllim. Sipas gazetarit gjerman, në teksti është Serbia është një vend i vogël që nuk mund ta sfidojë seriozisht Perëndimin, por se është në interesin e Moskës të prish politike në BE-s në Ballkan dhe të mbjellë konflikte. Në vlerësimin e tij, Perëndimi duhet të zgjohet më në fund dhe të bëjë diçka për të kundërshtuar propagandën ruse në Serbi, pasi vetëm biznesi dhe diplomacia nuk do të ndihmojnë shumë.